shkruanar të anfuga. A diç kërkoi një zë anakronik në nafshin e zjarrit të iluzionit fitores të Pirrës thotë, si mund të thuhet se dikush kundërshton kur nuk diç kërkon. Se çfarë akademi e shkencash kërkoi unë ende se kenu hatur, do t'ja them bashkë kur t'i vikoa në vëndin e dur me edukatën e dur, por sa për sot i them, kërkoj një akademi të shkencave që të veproj në përputhje me ligjin, jo ta marë ligjin në përkëmb dhe të veproj në kundërshtim me të. Kërkoj një akademi shkencash që t'jetë në duart e akademikve dhe asambles si ç'duhet, jo t'i trajtoj ata thjesht si publik për të dëgjuar në të ngrohtë në ditë dimri. As t'i trajtoj akademikët në moshë si mbushës topi, votojnë por nuk votohen, çfarë turpi. Kërkoj një akademi ku kryetari nuk është edhe kryetar botimesh dhe drejtori institutesh dhe kryetar projektesh, edhe ministër arsimi, edhe kancelar, edhe zëdhënës, edhe linçuesi atyre që kanë mendim të kundërt me të, por një drejtues me vizion, me modesti dhe dëgjues i kolegëve dhe kok ulur ndaj asambles. Kërkoj një akademi shkencash që të jetë në rolin e saj dhe jo thjesht si tërësi njësish me lloj-lloj emrash e titujsh që paralelizojnë midis tyre si të ishin kioska. Kërkoj një akademi shkencash që buxhetet i fitojë me punë, krijimtari, rezultatet, jo ti marr si lokume nga qeveria pa konkurs, pa projekte, duke zhvatur buxhete universitetesh në kërkim si alokime se ashtu ma do qefi mua. Kërkoj një akademi shkencash që të jetë bashkëvepruese me universitetet dhe institutet dhe jo koordinuese e tyre si qendër dispeserie, as ti keq trajtoj ata si inferior. Kërkoj një akademi shkencash perëndimore të shekullit 21, jo të drejtuar me mendësi para ose post militare të prejardhur nga pas lufta e dytë botërore. Kërkoj një akademi shkencash që sjell kontribut në shoqëri dhe jo që harxhon paratë me grushta për shërbime honorare, hotele, pagesa për fjalime e të tjera që i dini vet, që gëlltit por nuk prodhon çmimë publike. Kërkoj një akademi shkencash të rrezatohet të jetë hapur ndaj shoqërisë dhe jo të përdor qeverin për të rrëmbyer institucione të tjera shkencore. Kërkoj një akademi shkencash pron të publikut, kombit intelektualve, jo të dikujt plakur çilimi që kujton se instituti është i babës së tij, mallbabe ku mund ta fus dorën kur dhe si do qefi. Kërkoj një akademi shkencash ku kryetari të jetë i parë mes barabartëve, një mandat të kryej detyrën dhe të lërë vendin për të tjerë më të mençur se ai dhe jo ti çepet karrige si ngjitur me zam, se si konkretisht durim koha po vjen me qetësi mos harxoj energji kot, kohën nuk e ndalon njerëje përsëris. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.